Dritan Demiraj, ish ministri i brendshëm teknik në vitin 2017, ka dënuar dhunën e ushtruar ndaj Sali Berishës, i cili një ditë më parë gjatë protestës opozitës u godit me grusht në fytyrë nga Gert Shehu. Sipas Demirajt, ata që kanë frymëzuar, planifikuar dhe sponsorizuar një akt të tillë, tregon se janë të gatshëm t'i vënë flakën vendit. Ai thekson se Shqipëria dje u trondit nga veprimi anti-shqiptar dhe më shumë se kriminal, i një mercenari dhe provokatori. Ekzekutimi një akti të tillë në momentet aktuale që po kalon demokracia shqiptare, tregon se urdhëruesit e saj janë duke luajtur me zjarin dhe po synojnë destabilizimin e plot të Shqipërisë. Shkruan Demiraj në Facebook. Në ditën e samitit europian që zhvillohej në Tiranë, opinioni publik mbar shqiptar, por edhe në diaspor jashtë vendit, u trondit thellë nga veprimi anti-shqiptar dhe më shumë se kriminal, i një mercenari dhe provokatori, i cili goditi drejtuesin e opozitës shqiptare dhe kryetarin e Partisë Demokratike, profesor dr. Sali Berisha. Ata që e kanë frymëzuar, planifikuar dhe sponsorizuar një akt të tillë, tregon se janë të gatshëm t'i vënë flakën vendit, pasi për ta shkatëruar, vjedhur dhe shpopulluar e kanë bërë tashmë. Ekzekutimi i një akti të tillë në momentet aktuale që po kalon demokracia shqiptare, tregon se urdhëruesit e saj janë duke luajtur me zjarin dhe po synojnë destabilizimin e plot të Shqipërisë. Mendimi im personal është se profesor dr. Sali Berisha është një burr shtetas dhe këtë e tregoi përsëri dje me vetëpërmbajtjen dhe menaxhimin që i bëri situatës pas incidentit. Si një profesionist i fushës së sigurisë, mendoj se Shqipëria ka degraduar në nivele të frikshme pasigurie, jo vetëm nga trafiqet e shumta, vrasjet, krimi i rrugës, por tani edhe nga krimi financuar politikisht. E ardhmja jon euroatlantike nuk kërkon hipokrizi, duke organizuar samite fasadash me imazhe falso, por kërkon demokraci me themele të forta dhe shtet ligjor, të cilën duhet ta kuptojnë mirë të gjithë se këtë e ka në dorë vetëm shqiptarët. Çdo lloj iluzioni tjetër do ta rrënojë edhe më keq Republikën e Shqipërisë.